Rreth 570 të dënuar pritet të përfitojnë nga amnistia në projekt ligjin që tashmë është bërë gati nga Ministria e Drejtësisë dhe që pritet të shqyrtohet e miratohet në kuvend. Përmes kësaj amnistie, përfitojnë dhe përjashtohen nga vuajtja e dënimit burrat e dënuar me 3 vjet ose më pak për dënime të dhëna deri më 30 qershor 2023, ndërsa gratë përfituese do jenë ato që kanë deri në 4 vite dënim. Sipas kritereve të përcaktuara në draft, burrat përjashtohen nga vuajtja e dënimit kur në datën e hyrjes në fuqi të amnistisë u ka mbetur pa kryer deri në 3 vjet burg, ndërsa grave kur u ka mbetur 4 vjet. Përfitues nga amnistia janë gratë mbi moshën 50 vjeç ose mbi këtë moshë, ndërsa për burrat efekti do të jetë kur janë mbi 65 vjeç. Nga amnistia do të përfitojnë edhe të miturit apo ata që kanë qenë 18 vjeç në kohën që kanë kryer veprën penale ose nën këtë moshë. Ndërkohë, kategoria tjetër e të gjithë personave të dënuar të cilët nuk plotësojnë kriteret për të përjashtuar nga vuajtja e dënimit, edhe pse plotësojnë kushtet për përfitimin e amnistisë, nuk përjashtohen nga vuajtja e dënimit për shkak të kufizimeve të përcaktuara. U zbutet dënimi me një vit e gjysmë, nëse janë gradhe të mitur, ndërsa një vit ulje do aplikohet në këto raste për të dënuarit burra. Megjithatë, Ministria e Drejtësisë ka përcaktuar se kush nuk mund të përfitojë nga amnistia në fjalë. Nuk përfitojnë zbritje të dënimit të dënuarit me burgim të përjetshëm, ata që janë dënuar me vendime të dhëna nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, dhe sigurisht nuk përjashtohen nga amnistia të dënuarit që janë shmangur drejtësisë, janë fshehur, arratisur apo kanikur. Ndërkohë, amnisti nuk mund të përfitojnë të dënuarit për krime kundër njerëzimit, krime kundër jetës të kryera me dashje, ku përfshihen vrasjet. Nuk amnistohen ata që kanë kryer krime kundër shtetit, krime seksuale, pengmarrësit, krimet kundër moralit të dinjitetit, fëmijëve, martesës dhe familjes. Ministria e Drejtësisë propozon që nuk është e udhës të amnistohen edhe krimet kundër pasurisë, falsifikimit të dokumenteve, që cënojnë regjimin juridik të tokës dhe ndërtimeve apo kundër mjedisit. Të dënuarit që nuk kanë asnjë të drejtë amnistie janë edhe ato që kanë kryer krime kundër pavarësisë dhe rendit kushtetues, që kanë cënuar marrëdhëniet me shtetet e tjera, terrorizmit, krime kundër autoritetit të shtetit apo kundër drejtësisë. Amnistia e cila pritet të kalojë në kuvend në votim në javën e vijim, nuk u jep ulje dënimi edhe atyre që prekin zgjedhjet e lira, krimet e bandave të armatosura dhe organizatave kriminale. Përmes amnistisë përjashtohen nga ndjekja penale, si dhe pushohen të gjitha çështjet penale në hetim, çështjet e pashqyrtuara ose në proces shqyrtimi nga gjykatat, si dhe përkallëzimet që ndodhen në këto organe, pavarësisht nga data e regjistrimit të tyre për veprat penale të kryera deri në datën 30 qershor 2023, që kanë dënim maksimal deri në 2 vjet. Edhe në këtë pikë përjashtohen vepra penale si pornografia, racizmi, shpifja, kundështimi policisë e disa të tjera. Nuk përfitojnë edhe në këtë rast uljet e dënimit ata që janë shmangur ndjekjes penale, ata që detyrohen të deklarojnë pasurinë dhe subjektet që gjykohen nga gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, si dhe hetohen nga SPAK.